Ndërhyri për të shuar sherrin mes dy familjeve, por polici ka përfunduar veti plagosur. Ngjarja u shënua mbrëmjen e kësaj të mërkure në lagjen dëshmorët e kombit në Berat. Tre vëllezrit Marini dyshohet se ishin të dehur dhe nën efektin e lëndëve narkotike, dhe duke kërcënuar me thik u futën në dyqanin ushqimor të bashkëshortëve Albert e Olta Mema, ku edhe u konfliktuan. Banor të zonës kanë njoftuar policin pasi pan se çfarë po ndodhte. Pesë efektivët e policisë kanë ndërhyrë për të shuar konfliktin mes personave. Tre vëllezrit Gerald, Arjan dhe Marius Marini kanë dhunuar, goditur dhe kanë tentuar të marrin armën e shërbimit njërit prej punojësve të policisë, por gjatë konfrontimit fizik mes tyre dyshohet se arma ka kryer shitje të pavullnetshme dhe përpasoj është plagosur në këmbë punonjësi i policisë Julian Xhalili, 20 vjeç, i cili u dërguar në spitalin e traumës në Tiranë. E lënduar nga kjo ngjarje ka mbetur edhe Olta Mema, e cila është qelluar nga vëllezrit Marini me gurë në kokë. Ajo ka marrë mjekim në spitalin e Beratit dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Policia arrestoi tre vëllezrit Marini, ndërsa shpallin e kërkim vëllain tjetër të tyre.